Selamu alaikum, lusim Allahun Gjeleshanu që ju vlezër edhe motra dhe gjithë familjet e juaja të kaloni qastet e këndshme, që Allah e njomur zemrat e juaja me fjalet e të gjithë fuqishmit edhe gjithë madhërishmit Allahun Gjeleshanu, që Allah kaloni qastet e këndshme, që Allah lutjet e juaja pranohat e bashkë me ditën e sodit të agjerimit edhe bashkë me gjitha veprat e mira, që Allah Gjeleshanu për ju edhe familjet e juaja dhe gjithë besimtarët e ka bë këtë ditë ditë sigurie dhe abstenimin nga gjunahet. Të ndershëm vlezër e të nderuara motra, një nga urtësit e shumëta e që vjen me neve i bjen porosi muja agjerimit e që në aspektin klasik të agjerimit, do më thonë edhe ushtrimi jonë, largimi jonë prej hajës edhe pjesë, në qofë se zhjitemi më thellë, edhe në qofë se hulumtojmë mesajet e agjerimit, në nënkuptojmë se përveç kësaj ne jemi në një shkollë perfide, jemi në një shkollë të përkrirë, me qëllim që shoqëria jonë të jetë mbrojtur edhe siguruar prej anomalive, edhe me qëllim që mos të zhjitim këtë abstenim prej hajës edhe pijes, e tjeti papranuar sepse ne nuk kemi abstenuar prej gjunaj. Cilat janë urësit, pse Allah subhanahu wa taala për mes agjerimit, neve na sjell urtësi edhe begati, edhe cilat janë mësimet, edhe cilat janë mirësitë edhe begatit e ndalesave të edhe abstenimeve prej gjunajeve tjera, nëse njerëz jemi të thirrur në besimin që e kemi edhe për nga natyra njerëzore që ta ruajmë edhe respektojmë njëri tjetrin, që mos bëhemi shkaktar që të shpifim për njëri tjetrin, ta përgojojmë njëri tjetrin, përbuzim njëri tjetrin, mos kujdesemi për njëri tjetrin, mos shprehim dashurin për njëri tjetrin e kështu me radhë, dhe më thonë shkolla e agjerimit edhe porosia Allah subhanahu wa taala që ne të jemi abstenuës edhe prej gjunaheve tjera, jo vetëm si agjerues, por si besimtar, është njëra kjo nga arsyet, pastaj të ruajmë nderin e njerëzve prej trillimeve, sepse nuk është në rregull për asnjë besim drejt i cili në të cilin qofse preket karakteri i tij, siç po ndodh në përditshmëri, qofse përbuzet karakteri i tij, për ulet karakteri i tij, atëherë nuk do ta ndjente veten mirë. Kështu që Islami edhe porosia e Kurani Kerimit, mesajet e Ramazanit, edhe shkolla e ti, perfide, porosit e Kurani Kerimit janë që njeri ju të ruaj nderin edhe karakterin e vlaut të ti musliman të familjes të ti, të shoqërisë të ti nga trillimet, pastaj most përhapet armiqësia mes neve. Në qofë se ne nuk e ruaj nderin, nuk respektojmë njëri qetrin, nuk abstenojmë prej gjunaheve karshë njëri qetrin, atër natyrisht se në mesin tonë paraqitet urrejtje edhe mos përfilje edhe armiqësi, ndërsa ne në Kurani Kerim jemi të thirrur që të ndihmojmë njëri tjetrit në të mirë edhe devotshmëri, edhe mos të ndihmojmë njëri tjetrit në të këqija edhe armiqësi. Pastaj ruajtja e shoqërisë nga trillimet, e që ne si shoqëri duhet që gjithmonë mos të tentojmë të jemi shoqëri e trilluar për njëri tjetrin, por shoqëri e vërtet për njëri tjetrin, shoqëri besnike për njëri tjetrin, shoqëri fisnike për njëri tjetrin, shoqëri progresive për njëri tjetrin, të abstenuar prej gjunaheve, edhe të pengojmë të mesin e shoqërisë tonë që mos të përhapet amoraliteti edhe shpifjet amorale për njëri tjetrin, por të abstenojmë gjithsisht, të agjerojmë njëjtë sikur se agjerojmë një ditë të agjerimit, në përditshmëri të agjerojmë ose abstenojmë prej këtyre gjunaheve, me qëllim që përditshmëria jonë, shoqëria jonë të jetë në suaza të dritës së përhershme. Gjithashtu dobit e abstenimeve për secilin besimtar ose për shoqërinë islame në përgjithësi janë të shumta. Ne do të përmendim këtu një çështje esenciale me qëllim që besim drejtit, me qëllim që shoqëria jonë islame ta kuptoj qartë dobin esenciale të abstenimeve prej gjunaheve gjatë muajit agjerimit edhe në përgjithësi gjatë jetës së tij. Nga Kabe Lahbari radiallahu anhu transmetohet se në kohën e Musait al-Islam Allah subhanahu wa taala ka lëshuar ose ka bërë tokën e tyre të thatë, nuk ka rënë shi. E që Musa e Islam që është regull, dolin kodrinën më të lartë për që lutër Allah Gjeleshanu së bashku me bënë Israelit 3 ditë ravazi, edhe e këbënë namazin për shi edhe lutjen për shi. Pasi u këthien, shi nuk ka. E Musa e Islam i tha, o Zot, nuk në dhe ne shiun.
Allah subhanahu wa ta'ala i tha Musait alislam në mesin e juaj, jo, e gjithë shoqëria juaj, në mesin e juaj ka një njeri i cili nuk abstenon prej gjunaheve. Është një njeri i cili në përditshmëri merret me gjunahe, si rezultat i gjunahit të atij, Allah subhanahu wa ta'ala ka pengu shiun për ta. E që nën kupton, në qofë se ne në përdiqëmëri dëshirëm të kemi ekonomi të begat familjare, ose ekonomi të begat shoqërore, duhet që shoqëria jonë, individin shoqërin tonë, mos jetë i damshëm për begatit edhe mirësit edhe dhuratët që ne e pa Allah Gjelishanu, por të jetë progresiv edhe i abstenuar prej gjunaheve, me qëllim që mos të dëmtoj vetë vetën e ti, familjen e ti edhe shoqërin e ti. E Musa e Islam i tha Allah subhanahu wa ta'ala, a për një njeri na ke ndaluar begatit, a nuk na furnizon si rezultat i mosërujtjes, mos mbrojtjes prej gjunjaheve të një njeriu? E Allah subhanahu wa ta'ala ju përgjigj Musa e Islam, prapse në mesin tuaj ka një njeri i cili në përditshmëri nuk është distancuar, larguar prej gjunaheve, ndërsa për ka aspekti i funksionimit këti individi, individi ishte i njëjtë me shoqërinë. Faleshte si të tjertë, praktikon të veprat publike që i praktikonin të tjertë. E Musaj a.s. i tha Allah subhanahu wa ta'ala, ja Rabbel Alamin, në trego kush është ai, ta hekim qafe, pastaj ta marim shiun, bereqetin edhe mirësit e tuan nga ti. E Allah subhanahu wa ta'ala, cila ishte përgjidja ti, tha o Musa, unë e kam ndaluar shpifjen, e unë nuk shpifi. Kini kujdes vëllezër, kjo porosia Allah subhanahu wa ta'ala na bën të qartë se ne në shoqërin ton nuk duhet tentojmë ti identifikojmë gjunaqarët, pastaj ti përbuzim edhe distancohemi prej tyre, sepse kjo nuk është puna jon, e që kjo është nuk është porosia gjëruesit, edhe kjo nuk është abstenim prej gjunave. Tha Allah subhanahu wa ta'ala, unë e kam ndaluar shpifjen, ndërsa për këtë gjunaqar nuk shpifi. Pendohuni të gjithë. Pastaj tha Musa a.s. u penduam të gjithë e Allahu në soli shiun. Inshallah vëllezër dhe motra, ne të gjithë pendohemi e Allahu subhanahu wa ta'ala sjell për neve begatit edhe mirësit. Inshallah Allahu xhaleshanu sjell për neve mirësi, furnizimet e tij të pakufishme. Inshallah Allahu xhaleshanu na bën prej atyre të cilët ne nuk hulumtojmë tmetat e të tjerëve, por bëhemi prej atyre të cilët kur e shofim se në përditshmëri në jetën ton individuale ose kolektive çështjet nuk janë në rregull, i përmirësojmë me tobe, e Allah subhanahu wa ta'ala na pranon.